Ky është horoskopi për sot këtu në GotaNews. Dashi, një debat do të shpërthej dhe do të bjerë mbi ju. Shpejt do bëni paqe, shmangni krenarin ose kokfortësin kur niseni për të zgjidhur një situatë. Nëse të gjithë janë racional dhe të pranueshëm, një kompromis nuk duhet të jetë shumë i vështirë për të gjetur. Demi, disa njerëz do të mendojnë se është humbje kohe për të diskutuar ndryshimet që planifikohen në detaje. Këmbëngulni që ata të përfshihen në diskutime para se të bëjnë ndonjë gjë tjetër. Disa nga detajet më të vogla mund të mos duken të rëndësishme për momentin, por nëse nuk janë përpunuar paraprakisht, ato mund të shkaktojnë vonesa të gjata dhe pengesa. Binjakët, keni mjaft për të bërë pa marrë përsipër më. Mund të keni mjaft energji, por gjithashtu duhet të mbani mend se çfarë po bëni. Sa më shumë që bëni, aq më pak do të jetë mundur që të keni kohë për të kryer të gjitha në mënyrë efikase. Gabimet do të bëhen përmes detyrave të nxituara pa u menduar mjaftueshëm. Gaforrja, po i kushtoni shumë rëndësi pikpamjeve të një miku apo të një të afërmi dhe kjo po ndikon në të menduarin tuaj. Nëse ka një vendim të rëndësishëm për të marrë, kaloni ca kohë vetëm atje ku nuk ka shpërqendrime. Duhet të merrni parasysh ndjenjat tuaja. Luani, shumica dërmuese në vendin e punës po veprojnë me përgjegjësi, por nëse dikush qëllimisht nuk arrin të përmbahet rregullave, ndërmerrni masat. Ju do të ndërmerrni hapat që ju kërkohen për të kryer punën tuaj në mënyrë efikase. Virgjëresha, do të arrini shumë në fusha të ndryshme të jetës, përmes komunikimit të hapur dhe punës në ekip. Familja juaj do të vlerësojë ndershmërinë tuaj. Një afërm i moshuar do të shqetësojë mendjen tuaj për një çështje që ju shqetëson kohët e fundit. Do të jetë një lehtësim të dini që po shqetësoheni për asgjë. Peshorja, disa kursime të kohëve të fundit kanë filluar t'ju shpërblejnë. Ju e bët këtë në mënyrë që të mos blini diçka të veçantë dhe do ta bëni. Shikoni mirë në internet për disa çmime para se të vendosni të blini. Do të jetë një bonus shtesë nëse ju mbeten pak edhe nga paratë e kursyera. Akrepi, ndjeshmëria juaj ndaj nevojave dhe ndjenjave të tjerëve do t'ju udhëzojë se si të nxjerrni më të mirën nga të gjitha situatat. Jeni të gatshëm të merrni një qasje tjetër për të njëjtën punë në varësi të njeriu me të cilin punoni. Do përfitoni për të mësuar një qasje të re. Shigjetari, një bisedë në vendin e punës mund të bëjë që dikush të humbas punën. Prisni derisa të qetësohen gjakrat përpara se të trajtoni këtë situatë të vështirë. Mes gjithë lodhjes së ditës mund të harroni planet për të takuar me një mik. Kjo do t'ju bëjë të jepni shumë shpjegime. Pritjapi, një marrëdhënie pune do të jetë një hap më afër krijimit të një miqësie ose romance. Do gjeni pika të përbashkëta. Puna e lidhur ngushtë do të lehtësojë shumë presionin që mund të keni ndjerë më parë. Ujori, ju mund të parashikoni probleme të një projekti në grup nëse nuk ndërhyni dhe nuk bëni diçka tani. Mund të jetë nevojshme që përgjegjësi ta marrë një problem më seriozisht. Ju gjithashtu mund të pyesni veten se cilat masa të tjera mund të merrni për të ndihmuar në korrigjimin e një situate të vështirë. Peshqit, një afërm do ta vlerësonte shumë nëse do i merrni një punë nga duart për ta ndihmuar. Situata do ishte e përkohshme derisa ata të ndjehen më të aftë për të përballuar të ardhmen.